ne olet. A njerit i kalzan dhe nuk ja le hec, shakin me full ma, me thuj la marë. Që ka dalë të bishka të më. Për dalim për i kohës t'juve, ka ndalu dhe martesat, që shimë bon ashtë? Martesat ka ndalu, po qëre, martesat për para, akon që jetër, kur ka zonë rubin, ka vetë, farfisian, teksa, da zvetë, se se sa mama, mos më ka pronë të nej, me dvetën, se bet vetit, se edhe njësh, se tash nuk e në, nuk e nje, që e në ferizaj, nuk e nje, ofe ju, kure ka këshyr, bova ki ka dolë, qike dojës, akon dojës në mos qiken, e ta një shka, a në hajtë, për shamë mu, po e doje ko dhe qëton, për shamë, djallin e mindës doje ko, që kjo është, e një është. Ma heret i ka njek do sene? I ka njek do sene, i ka njek do sene, kejtë rënet i ka njek, pu po konë ma mirë, e ka zonë rubin, e ka diqë kujnë, e ka zonë, te kush e ka zonë, qyshë zonë, kejtë e shkujnë, sot që të e merë, po la pëndohë në onë, po ti pëndohësh, po që të thmi ku po jesën që ta tjetë. Jo pëndohë në, pëse po e kumë gjithu një tjetër, po ku kjeti ma herët, po. Ata thmi jam me metë rrugve, laj kjefë. Mija ke po në nëna i desë, po e kom pështetjen, i kom i zelat, i kom tjertë, babën. A mi dhejkë dëtë, është më keqë. Ose baba i desë, nëna jetë. A nëna është maja ofër të baba. Për së minjë, në për tamë. Do konë, mas pari sa taj nëna dhe nuk sa të baba. A po mërvesh, e sëtë, si janë të një lajë, nuk një shka të më të. Po ikim për ditë gloti për Kosovës, apo të pëngon një për ishe? Po më pëngon një bëllë, a di për shka ikim. Te silët, une tre djemi kam vladit, qaj që më, i me dhe kam. Për shka shku në kratësi, se që të punë s'ka posë. Në ka pagur dhe tera, në ditë, që unë bëjmë vladit i kam qëtane, pirme në kanë, që ta kanë marë fatën e bëjtë. E! Dhe tërë e ka vëndi që unë e këmë punu, të i para vjetë këmë punu, dhe në të rëmëtarimi, që në thonë, me qëta. Dhe tërë, një më dhe tërë, dëmë më tërë, ta një kërë dhe nërë. Shëta në thonë, është dhe ikim. Këte s'ko, po me djetë ma mirë, mirë është, po valoj, kënëra, qaj që nuk punën qëto, vishë një për tëmë, qaj që s'punën qëto, që e ata menojnë, si shkonë Gjermani, shkonë dikonë, atje porët gashme, jo bërbash në ko, porët gashme kërkonë. Kërkonë në ko. Ja ki me mojë gjonë, ja ki me mojë qatonë, ja qatonë, ja qatonë, bishka për në ojë. Se jetë a valdanë. Për zënjonë, jo. Ata po menojnë, si shkojnë, atje vishë në bonë këtër jekin porët. Kër shtash në zërizaj, tapë kartelin, porët, po jo. Si më s'ki zhonë në kartelin, thot të atjet. Dhe me ikë mu për me kanë shumë, ma mjerën me pas kanë shtonë punë, se që atje. Aj nështë e shumë të dhe këto. Aj në ujë e mëjtë, aj se mëjtë në punë, që këtë jali vëllarit. Po shku më ladë, ditë e dila konë, me tonë ka thullë, ta më dhe të konë, të telë 4 gërë, ta kështë të basë më ngu më aj liqie konë, në petrinë, për të dhe gajitit. Bo më gu mund të delë për qëti ujë, se ujë në të jenë rëveqë. Ta shumë janë konë në sërbi, këmë ponu më e danu më bëjnë e dhe një që që ta është i shqitë qëtë, mas 15 minun ta është këshin volë të një të në tatë. Ta është unë e këmë po, fara se. Ta është do këmë dojtë për lagu, ma në u qëllë s'kina ponu, të e vatë në gjithë. Që ju me të zollë të të përse ku më në rëpjën konë. Mos me ikë, më në nëjë shefë, së kënë nëjë kësë kënë që atë shkijë që atë në altë në urë, mos më në kaldu, hajë, nëjë në zonë këtë ujtë në lagumat. 2 metra në konë lagumat, nuk akonë lagam që kashë, edhe me ikë të më nëherë, se 2 metra të esë në ka përthenë ato, u moshën lagumat. Ajna të ike ikëni, në dashmi, u moshën lagumat, nuk va nëjë ke 35 minuta. Ara u këtë danë, u besejshë të sakonaj danë që sheshin valë të imbë të mkallë. A kështë posë nëjë mesajë për fundë në rinisja? Valoj, mesajë qërë mirë, mesajë për i një është, po, sa dushë i thuj mesajë, sot. Qysh dushë thuj, shkonë komunë, shumitën, i merë qaj që i kotë njëshëm,
qetë e granë do të kesh të thonë. Kretë kanë marë, që traktori, të tjesh, loke. Ku më apliku për freza, kretë dhe shumin se në kalona, kalon kosta, kalona te, kush ka pas lefshën me ka marë, kush ka pas, shka pa të më të thonë. Edhe terenia, punë s'ko, s'ko qora i pa ikë, në ko me pas dhjë. E, zidhja është, i shola, bojnë ma mirë, e drejtuhen dësene punët, dësene drejtuhen për këtu, më përthamë për qeveri, drejtuhen e përmësën dhe kanë, jo ishë me të një shumë, shkon komune, kam djallin dojës, e kam që ato, e kam që ato, këj tjetëri kumë, kërkon, kësë ka kërkon dhe jashëm, kësën hinë punë. Sa shkojnë ai përshemë, ma mirë punën në Ferezaj, ose punën në Prishtinë, ose në Lipjan, anë shtinë ma dekon, se me shkuaj, qëra mene. Se më shkujtë se kërbisi në këshinë. Sa ti aski bob, aski non, aski vlo, aski ti kërkan. A ti e ju, këtu i ti, se në sabah del, në kësham ma smrom në vjen, të familja ju. Edhe ma pak më kun, është ma mirë.